atmosfera në ekipë është shumë pozitive, sepse vim nga disa fitore transishme, si që me Pobedën dhe Rabotniçkin, dhe një kosisht e kemi shfridzuar këtë pauzën e ndeshjeve ndërkombëtare, e kemi marur vetën më shumë, jemi përgatitur maksimalisht në për këtë sfidë dhe do japim maksimumin dhe ne jemi lider tabeles dhe presioni nuk është në anën tonë, por ne i marrëm ndeshjet një nga një dhe çdo ndeshje do hyjmë për fitore. Mendoni që skuadra, domethënë, do ketë qetësinë që në Kratov të merr 3 pikët përballë një Cileksi që vërtet në fushë vet po dëshmohet si skuadër shumë e papërshtatshme për çdo rival. Po patjetër, siç e çeka, ne jemi favorit në atë ndeshje dhe ne do e marrim ndeshjen me qetësi. Ne shkojmë për 3 pikë atje sepse nuk është mirë të gabojmë në këtë ndeshje dhe Cileksi e dim se është skuadër e fortë në shtëpi dhe por asnjëherë s'kemi bërë problem në Kratovë dhe besoj jemi bindur se do korrim rezultat pozitiv.